Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomaticus. Izraeli shënon 70 vjetorin e themelimit, një vend I cili gjithmonë prodhon lajme, informacione për shkak të konfliktit që ka me vendet arabe, me vendet që e rrethojnë. Për të kuptuar se ku ka qenë dhe se ku po shkon Izraeli, kam sot të ftuar ambasadorin e Izraelit në Shqipëri, zotin Boaz Rotkin. Zoti ambasador, faleminderit që jeni në Diplomaticus. Shumë faleminderit. Mr. Ambassador, 70 years... Zoti ambasador, 70 vjet nga themelimi I Izraelit, 70 vjet konflikte gjithashtu me vendet që ju rrethojnë. Si ja keni dalë? How do you explain all this? Well, indeed, this is a cause for celebration because 70 years ago, in 1948, Në fakt, 70 vjetori është një arsye për festime, sepse 70 vjet më parë, në 1948, Izraeli shpalli pavarësinë dhe që nga ajo kohë ka qenë një histori e mrekullueshme. Kur ne themeluam shtetin, ishte vetëm 3 vjet pas luftës së dytë botërore, pas holokaustit të tmerrshëm, ku 6 milion izraelit u zhdukën. Pas kësaj, disa refugjat u kthyen në Izrael dhe së bashku me disa izraelit, banor të atij vendi, themeluan një shtet të pavarur izraelit. Ndaj ne po e festojmë këtë ngjarje të lumtur, por është e vërtetë që lindja e mesme është një zonë e cila nuk është e qëndrueshme. Atje ka pasur shumë luftra. Megjithatë, që prej ditës së parë të themelimit të shtetit të Izraelit dhe në deklaratën e pavarësisë, liderët e Izraelit në atë kohë zgjatën dorën e paqes tek vendet fqinj. U desh kohë, sepse në fillim jo të gjithë në atë rajon e pranuan faktin se mund të kishte një shtet të pavarur izraelit, shtëpi e një kombi hebre. Por më vonë, me kalimin e kohës, vendosën marrëveshjen e paqes me një fqinj të madh, siç ishte Egjipti, që është vendi më I madh arab. Neighbor, which is Egypt, which is the largest Arab country. Një zhvillim I rëndësishëm ky. Exactly, that was in 1979. In the 1990s, 1994, we have signed a peace agreement with another neighbor. Kjo ndodhi në vitin 1979. Në vitet 90, firmosëm një marrëveshje paqeje me një tjetër fqinj që është Jordania. Sigurisht që ne shpresojmë për të tilla zgjidhje, edhe me fqinje të tjerë. Por siç e dini dhe ju, është një konflikt I vazhdueshëm në lindjen e mesme, jo domosdoshmërisht për shkak të shtetit të Izraelit, sepse ekzistojnë disa konflikte rajonale mes Arabisë Saudite dhe Iranit me Yemenin. Between Yemen and Saudi Arabia, the ongoing war in Syria that is Është lufta që vazhdon prej vitesh në Siri, që nuk ka asnjë lidhje me Izraelin. Kështu që në një zonë shumë të paqëndrueshme, kemi arritur të themelojmë në mënyrë të suksesshme shtetin e Izraelit. Dhe për këtë kemi arsye që ta festojmë 70 vjetorin. Mr. Ambassador, even after 70 years, Zoti ambasador, edhe pas 70 vitesh, konflikti mes izraelitëve dhe palestinezëve nuk duket të ketë një zgjidhje. A është situata sot më e komplikuar se sa disa vite më parë? Well, we had in the 1990s a process of negotiations. Gjatë viteve 90 kishim një proces negociatash. Kemi arritur disa marrëveshje me palestinezët, me lidershipin palestinez të asaj kohe, dhe jam I sigurt se mund ta zgjidhim konfliktin me palestinezët nëse ekziston një lidership palestinez që është I gatshëm të negociojë, të ulet në tryezën e bisedimeve për të zgjidhur të gjitha çështjet e mbetura pezull. Për të qenë I sinqert, situata nuk është stabil. Ndonjëherë ka vështirësi, por topi është në anën e palestinezëve. Sa më shpejt që të kenë një lidership që vendos për një marrëveshje të sinqert paqeje me Izraelin, atëherë gjërat do të zgjidhen. Kemi mbështetjen e komunitetit ndërkombëtar, kryesisht Shtetet e Bashkuarat Amerikës, por gjithashtu Bashkimin Evropian, Kuartetin e famshëm, ku është e përfshirë edhe Rusia dhe OKB-ja. Pra, zgjidhjet ekzistojnë. Por ajo që nevojitet është një lidership palestinez që vjen në tryezën e bisedimeve për të zgjidhur të gjitha çështjet e mbetura pezull. Cila do të ishte një zgjidhje e shkëlqyer për Izraelin? Mendoj se zgjidhja do të ishte që secila palë të njohë të drejtat e palës tjetër. Ajo e cila mungon tani është që palestinezët të njohin të drejtën e shtetit të Izraelit për të jetuar në një vend të sigurt. Ne kemi deklaruar se jemi të gatshëm që ta bëjmë këtë për palën palestineze që në vitin 1993, përmes procesit të negociatave, por duhet të arrijmë në një zgjidhje që është e përhershme. Deri më tani të gjitha zgjidhjet kanë qenë të përkohshme. Ka ardhur koha që pala palestineze të ketë një lidership serioz që ta vendosin dhe të jap fund konfliktit për të pasur dy shtete të pavarura, një Izraeli dhe tjetri Palestina, që të jetojnë në kufi të sigurt duke I njohur njëri tjetrin. Duket pak I komplikuar ky koncept.
It does look complicated because unfortunately Duket e komplikuar sepse fatkeqësisht disa element nga pala palestineze nuk janë të gatshëm as të njohin faktin se shteti Izraelit ekziston dhe gëzon të drejtat e veta. Në rripin e Gazës, për shembull, një organizatë terroriste e quajtur Hamas, pas tërheqjes së forcave izraelite prej andej dhe prej 10 apo 12 vjetësh, kemi një organizatë terroriste që kontrollon rripin e Gazës, ku jetojnë rreth 2 milion palestinezë, nën këtë organizatë terroriste që mbështetet nga Irani. Organizata Hamas nuk e njeh të drejtën e shtetit të Izraelit për të ekzistuar, por deklarojnë hapur ambicien e tyre për të asgjësuar vendin tonë. Pra, e vërtet që ekziston një problem atje. Mos të harrojmë se Hamas është zgjedhur nga populli i Izraelit për të drejtuar vendin. Është Izraeli gati që të negociojë me Hamasin? Hamas was not chosen in democratically open elections. Hamasi nuk është zgjedhur përmes një procesi zgjedhor demokratik. Përkundrazi, ata morën kontrollin në rripin e Gazës. Pushteti ju dorëzua nga autoriteti palestinez i quajtur Fahat, organizata që kontrollon bregun perëndimor, dhe më pas morën pushtetin në rripin e Gazës. Hamasi është pjesë e një lëvizjeje të madhe që njihet si vllazëria muslimane që nuk e sheh të drejtën e Izraelit për të ekzistuar. Ky është problemi kryesor atje. Në momentin që do të jetë një lëvizje që e njeh Izraelin, atëherë do të jetë më e lehtë për të ecur përpara me procesin e paqes. Gjatë gjithë kësaj periudhe, si është perceptuar roli i Shqipërisë në mbështetje të Izraelit dhe të drejtës për të ekzistuar ky vend? Well, since establishment of diplomatic relations, që pas vendosjes së marrëdhënieve diplomatike pas rënies së regjimit komunist, marrëdhëniet mes dy vendeve kanë qenë shumë të mira. Janë zhvilluar shumë vizita nga të dy anët. Disa kryeministra shqiptare kanë vizituar Izraelin duke përfshirë edhe kryeministrin Rama në fund të vitit 2015 dhe delegacione izraelite kanë vizituar Shqipërinë. Hapja e ambasadës shqiptare në Izrael dhe ambasadës Izraelit në Shqipëri ishte një hap i madh përpara. Mendoj se e shikojmë sy më sy situatën në lindjen e mesme. Ndajmë vlerat e përbashkëta për të drejtat e njeriut, për demokracinë dhe shtetin e së drejtës, dhe jemi në të njëjtin kamp. Kështu që përgjithsisht, marrëdhëniet mes dy vendeve tona janë shumë të mira dhe po ecin në të njëjtin drejtim. So overall, I think relations between our two countries are very, very good, and we are heading towards the same direction. I understand. Albania is one of the countries that Shqipëria ishte një nga ato vende që mbrojti popullatën izraelite që erdhi në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore. A është reflektuar ky vullnet i mirë i shqiptarëve edhe në vendimet e qeverive shqiptare në arenën ndërkombëtare? Absolutely. You are absolutely right, because our relations Keni të drejtë, sepse marrëdhëniet tona datojnë përpara themelimit të shtetit të Izraelit gjatë kohës së luftës së dytë botërore, ku pushtimi nazist i pjesës më të madhe të Europës shkaktoi dëme shumë të mëdha ndaj popullatës hebreje. E megjithatë, këtu në Shqipëri ka disa raste ku familje fisnike, disa prej tyre me një të shkuar modeste, duke respektuar traditën e besës, i mbrojtën këta njerëz. Dhe në fakt Shqipëria është i vetmi vend ku pas luftës së dytë botërore, komuniteti hebreu rit dhe u bë më i madh nga sa kishte qenë, sepse jo vetëm u mbrojtën në Shqipëri, por pranuan edhe refugjat hebrejnë që erdhën nga Europa apo dhe nga vendet fqinj. Dhe kjo është një bazë solide për marrëdhëniet e mira që ekzistojnë deri ditët e sotme. Për shembull, cila është pikpamja e Izraelit mbi vendimin e Shqipërisë për të votuar në favor të rezolutës së OKB-s që denonconte vendimin e Trump për të njohur Jeruzalemin si kryeqytet të Izraelit? Ne mendojmë se vendimi i presidentit Trump është ai i duhuri. Për ne ishte diçka e natyrshme. Jeruzalemi gjithmonë ka qenë kryeqyteti ynë. Ka qenë kryeqyteti hebrejve për 3000 vjet dhe kryeqyteti i shtetit modern të Izraelit për gjatë 70 viteve të fundit. Vendimi i Trump ishte i natyrshëm dhe ne e vlerësojmë shumë, ashtu siç vlerësojmë edhe vendimin e vendeve të tjera për ta mbështetur këtë vendim. And we appreciate that very much, and we appreciate the move of other government to support such a decision. We called on different diplomatic engagements. Ne i bëm thirrje të gjithë miqve dhe aleatëve tanë që ta ndiqnin këtë vendim të Shteteve të Bashkuara për ta njohur Jeruzalemin si kryeqytet e Izraelit dhe për të zhvendosur ambasadat e tyre atje. Dhe mendoj se me kalimin e kohës do të shikojmë më shumë shtete që ndjekin shembullin amerikan, duke e njohur Jeruzalemin si kryeqytet e Izraelit, sepse siç e thash, për ne është një vendim i natyrshëm. Parlamenti ynë është në Jeruzalem, gjykata e lartë është atje, pjesa më e madhe e ndërtesave qeveritare janë atje, dhe për ne është kryeqytet. Gjatë kësaj jave që festojmë 70 vjetorin e pavarësisë, pjesa më e madhe e festimeve do të mbahen në Jeruzalem, në kryeqytetin tonë të lashtë. Kështu që unë besoj se në të ardhmen do të ketë më shumë kombe që do ta njohin Jeruzalemin në mënyrë zyrtare.
as the capital of A Israel. pristi që edhe Shqipëria ta zhvendosë ambasadën në Jeruzalem? So as I said, we asked all governments. Siç e thash, ne kemi kërkuar të gjitha qeverive në të gjithë botën, veçanërisht miqve dhe aleatëve tanë që të bëjnë të njëjtën gjë. The decision will be a sovereign. Sigurisht që do të jetë një vendim sovran si i qeverisë shqiptare, por ne kemi kërkuar të gjithë miqve dhe aleatëve që të ndjekin vendimin e administratës amerikane. Will Albania's vote to the UN hinder? A mund të krijojë pengesa në bashkëpunimin ekonomik vendimi i Shqipërisë në OKB për Jeruzalemin? I think on the decision of the UN we have an ongoing conversation with the. Sa i përket vendimit në OKB, kemi biseda të vazhdueshme me autoritetet shqiptare. Nga ana tjetër, bashkëpunimi ekonomik po zhvillohet në drejtimin e duhur. We are now on the verge of opening direct flights for the first time between Tel Aviv and Tirana. Po përgatitemi për të pasur fluturime direkte për herë të parë mes Tel Avivit dhe Tiranës, që do të arrisë më tej bashkëpunimin ekonomik. Por ekzistojnë edhe projekte të tjera ekonomike që kanë të bëjnë me tubacionet e gazit dhe jam i sigurt që në këtë drejtim po shkojmë në rrugën e duhur. Zoti ambasador, a shikon Izraeli armiqësi dhe antisemitizëm në Shqipëri? Anti-Semitism in Albania? I'm very glad to report that we don't see any anti-Semitism in Albania. There is such a trend in other corners of Europe. Jam shumë i lumtur që t'ju them se nuk shikojmë antisemitizëm në Shqipëri. Ekziston një trend i tillë në pjesë të tjera të Europës. Kemi parë incidente antisemitizmi në Francë gjatë viteve të fundit, në Gjermani apo Britaninë e Madhe, por fatmirësisht nuk kemi parë asnjë shenjë antisemitizmi në Shqipëri. We don't see any such incident here in Albania. We feel very much received here, very much welcomed here. And this is not only our feeling, but also feeling. Ndihemi shumë të mirëpritur këtu, dhe kjo nuk është vetëm ndjesia jonë, por edhe e disa organizatave izraelite që kanë vizituar Shqipërinë. Jo vetëm kaq, por gjatë vizitës së fundit të kryeministrit Rama në Washington, ai u shfaq përpara lobit izraelit AIPAC, që ishte një vizitë domethënëse. Edhe turistët izraelit që udhtojnë në të gjithë Shqipërinë, edhe unë shpresoj që të vinë gjithnjë e më shumë në këtë vend. Ata gjithmonë na tregojnë se nuk shikojnë as shenjën më të vogël të antisemitizmit në këtë vend kaq të bukur. And I hope there will be more and more tourists once we open the direct line. They tell us that they don't see any trace of anti-Semitism in this beautiful country of Albania. Gëzohem që e dëgjoj këtë. Festimet për 70 vjetorin e Izraelit kanë nisur që prej datës 18 prill. A keni ftuar zyrtar shqiptar në këtë ceremoni? Are there Albanian officials invited to take part? Yes, indeed. In Israel, all diplomatic staff. Të gjithë stafet diplomatike janë ftuar në këto festime. Jam i sigurt që edhe ambasadori shqiptar në Izrael do të marrë pjesë në festimet tona në Jeruzalem këtë javë. In Israel will participate in our celebrations in Jerusalem this week. Shtëpia e Bardhë bëri të ditur se dëshiron që të hapë një ambasadë të përkohshme në Jeruzalem në kohë për 70 vjetorin. A mendoni se do të jetë gati deri më 14 maj, kohë kur keni shpallur pavarësinë? I understand that it will be ready. I mean, they will be moving some of its offices. Me sa ditë do të jetë gati. Ata po zhvendosin disa prej zyrave të tyre nga Tel Avivi në Jeruzalem. Amerikanët janë shumë të zotë dhe kur marrin një vendim e çojnë deri në fund në kohën e duhur. Jam shumë optimist që deri më 14 maj do ta kenë hapur ambasadën e tyre në Jeruzalem. Positive that once in the 14th of May they will be opening officially the embassy in Jerusalem. Mr. Ambassador, the protests Zoti ambasador, protestat e quajtura marshi i kthimit kanë rezultuar në konfrontime mes palestinezëve dhe forcave izraelite. Ka akuza se ushtria izraelite është treguar e dhunshme ndaj protestuesve palestinezë të parmatosur. Është e vërtetë kjo? Protesters, is it true? Well, you have to look at the background and ask yourself, or any Albanian spectator who is watching this program should ask themselves, what will they do, or what will the government has to do when there is. Por çfarë duhet të bëjë një qeveri kur përballet me akte dhune nga ana tjetër e kufirit, apo kur protestues të dhunshëm përpiqet të kalojnë kufirin? Ne jemi të tërhequr nga ripi i Gazës rreth 12 vite më parë. Have withdrawn from the Gaza Strip about 12 years ago. There are no Israeli soldiers there are no Israeli settlements there, no Israeli communities there. Hamas
a terrorist organization recognized as such by the Atje nuk ka as ushtar izraelit apo vendbanime izraelite. Hamasi, kjo organizatë terroriste e njohur si hetim nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kontrollon situatën atje, duke provokuar njerëzit dhe duke shkaktuar trazira edhe dëme ndaj Izraelit. Our authority has to do its utmost in order to protect our sovereignty, and this is what we do. I think that once the Në këtë mënyrë, Izraeli duhet të bëjë të pamundurën për të mbrojtur sovranitetin. Mendoj se Hamasi apo çdo organizatë që kontrollon rrjetin e Gazës i përdor burimet e veta për të zhvilluar vendin, duke kontribuar për popullatën në vend që të shkaktojë trazira ndaj Izraelit. Atëherë situata do të jetë ndryshe. Fatkeqësisht, kjo nuk po ndodh dhe ne do ta mbrojmë sovranitetin ton, do t'i mbrojmë kufit ton, sepse më pak se 1 kilometër nga kufiri janë komunitetet izraelite. Në të shkuarën janë shënuar disa sulme ndaj tyre dhe ne duhet të marrim çdo mas për ta shmangur këtë në të ardhmen. Because there are Israeli communities about less than 1 kilometer from the borders. We had some terrorist attacks against those communities in the past, and we have to take any precautions in order to avoid that for the future. Mr. Ambassador, there are reports that even Zoti ambasador, ka raportime se edhe një gazetar i quajtur Yasser Mortaja që punonte në Gaza është vrarë gjatë përleshjeve të fundit. A do të ketë hetime për këtë rast? So Israel, as a democracy, is investigating all stories of violence and all shooting incidents between our military and the other side. So, of course, Izraeli si demokraci që është, po i heton të gjitha rastet e dhunës dhe të gjitha incidentet me armë. Sigurisht si do të ketë një hetim të hollësishëm për këtë rast. Ka disa informacione që na bëjnë të besojmë që ky gazetar gjithashtu ka qenë agent i Hamasit. Por ne do ta hetojmë këtë dhe do të nxjerrim një konkluzion. Por problemi është dhuna ekstreme nga pala tjetër, me të cilën përballet Izraeli. Is extreme violence on the other side, which is directed towards Israel. Only this week we discovered a terror tunnel. So the Hamas organization. Këtë javë ne zbuluam një tunel që shërbente për terroristët. Organizata terroriste Hamas po i përdor shumë nga burimet e veta, shumë nga të ardhurat e tyre, për të ndërtuar tunele në kufi në mënyrë që të infiltrohen në territorin e Izraelit. Nuk mund ta lejojmë që kjo të ndodhë dhe do të marrim të gjitha masat e duhura për ta shmangur këtë. We cannot allow that to happen, and we have to take all precautions and all measures in order to avoid that. Ne të flasim pak për situatën më të fundit në Siri, përdorimi i armëve kimike në këtë vend. Si e shikon Izraeli këtë çështje dhe çfarë qëndrimi mban ndaj vendimit të Perëndimit për të bombarduar? A decision to bomb. Yeah. So we have, unfortunately, a very, very sad story with the weapons of mass destruction and, of course, using chemical weapons. Fatkeqësisht ne kemi një histori shumë të trishtueshme me armët e shkatërimit në mas, me përdorimin e armëve kimike apo armëve biologjike kundër popullit ton gjatë luftës së dytë botërore. E hapëm bisedën tonë me Holokaustin. Dhe nuk mund të ulemi dhe të shikojmë si spektator, kur vetëm pranë kufirit ton shikojmë popullatën civile që vritet në një mënyrë kaq të tmerrshme. So of course we support the decision of the United States, France and UK to act. Kështu që ne mbështetim vendimin e Shteteve të Bashkuara, Francës dhe Britanisë së Madhe për të vepruar dhe për të dërguar një mesazh që të tilla akte nuk mund të kalojnë pa përgjigje nga komuniteti ndërkombëtar. Mendojmë se komuniteti ndërkombëtar bëri gjën e duhur, sepse të tilla provokime nga presidenti sirian Assad nuk mund të kalojnë pa përgjigje. Because such a provocation of President Assad cannot go unanswered. The answer came during the last weekend, and I think it was the proper one, just like President Trump did. Përgjigja erdhi gjatë fundjavës së kaluar dhe mendoj se ishte përgjigja e duhur, ashtu siç bëri presidenti Trump një vit më parë, kur lëshoi raketa për shkak të sulmit të kaluar kimik në vitin 2017. That was the right approach to do. We are very supportive of the UK and France joining the US this time around and being
Ai ishte reagimi I duhur dhe ne mbështesim faktin që Britania e Madhe dhe Franca ju bashkua Shteteve të Bashkuara, duke reaguar ndaj Asadit dhe vrasjeve të tij që janë në fakt krime lufte që po I kryen kundër popullatës civile. Staying at the Holocaust issue, there are some Me që përmendëm Holokaustin, kam lexuar në mediat amerikane se qytetarët, veçanërisht amerikanët, po e harrojnë këtë histori. Cili do të ishte komenti juaj? Well, our duty of this generation is to be sure and to be Detyra jonë e këtij brezi është që të bëjmë gjithçka mundemi që brezat e ardhshëm nuk do të harrojnë historinë e tmerrshme të Holokaustit. Forget about the horror of the Holocaust. Still among us live an elderly population that witnessed the Holocaust with their own eyes and with their own flesh and blood. Mes popullatës tonë ka ende njerëz që kanë përjetuar tmerret e Holokaustit. Ka shumë aktivitete që zhvillohen në përkujtim të tyre. Edhe në Shqipëri zhvillojmë aktivitete të tjera. Detyra jonë është që të përcjellim mesazhin tek brezat e rinj, që të tilla ngjarje të tmerrshme të mos përsëriten. Nuk duhet të harrojmë kurrë horrorin e Holokaustit. Here in Albania, also all across Europe and in the United States, and our duty is to convey the message that to future generations that such atrocities should never be repeated again, and we should never forget the horrors of the Holocaust. Zoti ambasador, faleminderit. Faleminderit ju. And I wish Ju you uroj festime të mbara për 70 vjetorin e Izraelit. Thank you. I appreciate it. Faleminderit. E vlerësoj. Shikues të nderuar, ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëpunim javën tjetër, vijoni ta shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook, emisionin mund ta ndiqni edhe në YouTube, mund të bëni subscribe aty. Faleminderit, mirupafshim.